E dashur Linda, besoj se vaji i ullirit nuk ka nevojë për apel. Apelin më të madh në fakt atij ja ka bërë vetë koha. Qysh nga lashtësia e deri më sot, ai është vaji që ju ka rezistuar të gjitha kohrave. Është i thjesht, i pastër dhe në harmoni të plot me trupin ton. E përdorim jo vetëm të freskët, por edhe në përgatime. Pse në përgatime? Sepse është vaji që oksidohet më pak. E mos u çuditni se nuk jam as e para dhe as e fundit që gatuaj me vaj ulliri. Me pak fjalë, kot nuk është quajtur dhe ar i langshëm, sepse e ushqen, shëron dhe mbron trupin në mënyrë natyrale. Po si ta dallojmë një vaj ulliri të mirë dhe çfarë vaji përdor unë? Kjo është një pyetje që më bëhet shpesh. Ka disa mënyra, nga ngjyra, shija dhe nëse të djeg në fyt, do të thotë që ky vaj është i pasur me polifenole, shumë të dobishme për shëndetin. Një mënyrë tjetër për ta testuar është edhe ajo e vendosjes në frigorifer. Hedhim pak vaj, e lëm në frigorifer, nëse brenda 24 orëve vaji ka ngrirë, siç e shikoni edhe në video, atëherë ky vaj është i pastër dhe nuk kemi përzierje të tjera në shishe. Personalisht e porosit tek një firmë shqiptare këtu në Angli, firma Sula. Ky vaj është extra virgin olive oil, i përpunuar në mënyrë mekanike, i paketuar më së miri në shishe të errta. Për porosi mund të kontaktoni vetë personin që bën dërgesa në Angli dhe Europë. Ju përshëndes.